Muslimanët ballkanik përbëjnë rreth 70% të muslimanëve në Zvicër. Bashkëjetesa dhe integrimi i kësaj popullate vazhdon të jetë në qendër të aktualitetit zviceran dhe europian. Shpesh temat lidhur me fen mbeten ende tabu dhe i hapin rrugën stigmatizimeve të ndryshme mbi akumulimin e përkatësive të shumë fishta të këtyre diasporave. Universiteti Popullor Shqiptar në Gjenevë organizoi të hënën me datë 12 maj një konferencë shkencore mbi Islamin ballkanik. Kjo konferencë hodhi dritë mbi kompleksitetin e realitetit të muslimanëve besimtarë dhe atyre jo praktikues në Zvicër në ditëve të sotme përmes intervenimeve kompletuese të ekspertëve dhe aktorëve të terrenit. Konferencën e hapi drejtoresha e Universitetit Popullor Shqiptar në Gjenevë, Albana Krasniqi Malaj, e cila përmbledhi shkurtimisht misionet e institucionit si vend pritjeje dhe formimi, integrimi dhe socializimi. Ajo potencoi se ky integrim nuk mbështetet vetëm te toleranca dhe pranimi i tjetrit, por sidomos te komunikimi ndërsjellët për të siguruar një kohezion social të qëndrueshëm. Konferenca ishte konceptuar në 3 pjesë. Ajo drejtuar nga Gëzimi Lazi, i ri gjeneratës së dytë, student dhe antar i Parlamentit të Rinjve. Në pjesën e parë morën pjesë Sandrine Salerno, kryetare e Gjenevës, Martin Brunsvik Graf, kryetare e Komisionit Federal kundër Racizmit, Andre Castella, delegati i integrimit në kantonin e Gjenevës, Anna Neubauer, shefe e divizionit të integrimit pranë Zyrës Federale të Migracioneve, dhe Manuel Tornare, kryetari i Universitetit Popullor Shqiptar dhe parlamentar. Në fjalën e tyre, përfaqësuesit institucional vënë theksin mbi rëndësinë që ka një organizim i tillë dhe përshëndetën guximin dhe largpamësinë e Universitetit Popullor Shqiptar për organizimin e kësaj konference si një akt qytetar. Zoti Tornare përmendi historinë e mirënjohur të shqiptarëve që në optikën e bashkëjetesës dhe pranimit të tjetrit kanë mbrojtur qifutët gjatë luftës së dytë botërore. Le but, en conclusion de cette journée, c'est véritablement une meilleure compréhension et une avancée pour le mieux vivre ensemble. L'immigration kosovare dans ce domaine-là, ou albanophone dans ce domaine-là, de rapport entre l'islam et le peuple suisse, on ne peut pas dire que ce soit le problème, à mon avis, principal, vu les antécédents historiques que je viens de citer. Kryetari i Gjenevës tha se në Gjenevë ne jetojmë mirë me njëri-tjetrin dhe se na duhen çelësat e mirëkuptimit për të ndërtuar një kohezion social sa më të pranueshëm për të gjithë. En ville de Genève, on vit plutôt bien ensemble, mais on vivra d'autant mieux ensemble qu'on saura qui on est les uns et les autres, qu'on aura des clés de compréhension des différentes cultures, des différentes religions, des racines. Anna Neubauer, përmes një ndërvjetësie retorike, vuri në pas se natyra njerëzore ka si tendencë të shohë dualitet dhe dallim aty ku nuk ka vetëse unitet. Ky është një potencial shkatrimtar që asimilon një vizion të qartë, duke vënë më shumë theksin tek dallimet sesa të ngjashmëritë. Ajo më pas solli pozicionet e Konfederatës lidhur me çështjen në fjalë. En effet, il s'agit de s'élever contre la tendance à mettre l'accent sur les différences au détriment des ressemblances et la tentation de dépeindre l'islam comme fondamentalement différent et n'ayant pas sa place en Suisse. Zonja Brunsvik Graf inkurajoi dhe vlerësoi punën e Universitetit Popullor Shqiptar si lidhëse midis kulturave dhe që sjell në tryezën debative tema të ndjeshme të aktualitetit që ndihmojnë në krijimin e lidhjeve reciproke e të mirëkuptimit. Pour moi, dès l'origine, l'importance de l'université populaire albanaise, parce que le fait qu'aujourd'hui vous mettiez le thème de l'islam balkanique, comme vous avez traité d'autres thèmes précédemment, montre bien la mission qui était la vôtre dès l'origine. Et vous me permettrez de la rappeler ici parce qu'elle s'inscrit extrêmement bien dans les débats qui peuvent survenir à Genève et en Suisse et dans les problématiques que vous avez discutées. Alors à nouveau, l'UPA nous réunit, à nouveau l'UPA nous rassemble. À nouveau, l'UPA nous invite à la réflexion. Et je pense que cette démarche-là, elle est extrêmement importante, comme on dit rapidement par les temps qui courent, puisque les discussions, les débats se passent dans des journaux, parfois orangés, parfois bleus, ou dans le café du commerce, où tout se dit, tout s'amplifie, tout se déforme. Et puis je crois que pour beaucoup, la culture qu'ils ont de l'islam et de toutes les religions finalement, voire de la migration, se fait plutôt au bistrot plutôt que parmi nous, et je pense que là, elle est aussi préjudiciable. Donc encore une fois, merci à l'UPA d'enrichir le débat, de donner un peu d'intelligence à tout cela.
Pjesa e dytë ju shtua konferencave shkencore të mbajtura nga Barbara Delvaux, si dhe Mallory Schneebly Perdue, e cila ishte dhe konsulente e realizimit të dokumentarit Vështrime mbi Islamin ballkanik. Ato bën një prezantim shkencor duke paraqitur fakte, shifra dhe analiza me qasje sociologjike që ndihmojnë në zbardhjen e realiteteve të jetuara nga diasporat ballkanike në Zvicër. Le but de ma présentation, ce sera vraiment de donner quelques chiffres, donc d'un point de vue vraiment très sociologique. Enfin, ça va parler de l'islam en Suisse de manière générale, de rendre compte de la manière la plus proche possible, la plus sensible possible de la réalité de l'islam en Suisse. La société suisse est une société historiquement chrétienne. On veut dire que le christianisme est implanté depuis des siècles en Suisse et que de ce fait, nos institutions se sont construites aussi en regard de normes et de valeurs qui étaient liées au christianisme. Mais que cette société historiquement chrétienne est aujourd'hui, et c'est là que c'est important, une société qui est largement sécularisée. Donc par société sécularisée, ici je veux désigner notamment tout ce qui a trait à la désinstitutionnalisation du religieux. Donc par ce terme, ce que je désigne ici, ce qu'on désigne en général, c'est vraiment cette perte d'influence sociale des communautés religieuses, de l'Église. Në fillim të pasdites, të pranishmit patën rastin të ndjekin një film dokumentar të realizuar nga një ekip Ballkanas. Ky film solli një vështrim të brendshëm të vetë Ballkanasve mbi praktikën e fesë islame në këto troje si dhe në Zvicër. Kjo u realizua përmes dëshmive të specialistëve, akademikëve, historianëve dhe përfaqësuesve të klerit në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Turqi, pjesërisht Bosnjë-Hercegovinë, si dhe në Zvicër. Informacioni i ngjeshur dhe këndvështrimi i veçantë i qasjes tërhoqi vëmendjen e shikuesve të profileve të ndryshme dhe u përsoll me tuajtrokitje. Më pas, Dr. Bashkim Hyseni përsolli tek të pranishmit një historik të migracionit ballkanik në Zvicër, si dhe rolin e praktikës së fesë pranë kësaj popullate. L'islam qui est pratiqué en Suisse, c'est l'islam traditionnel des Balkans, dans les soit plus de 60 mosquées. Moi, j'ai le chiffre d'environ 70 mosquées albanophones en Suisse, dont la plupart, ou de l'écrasante majorité d'entre elles, pratiquent l'école juridique hanéfite, une approche traditionnelle de l'islam. Les mosquées deviennent, comme les églises catholiques des trois missions, centres des lieux, des liens avec le pays d'origine, parce que la vie associative après la guerre a pris un coup, ce qui fait que les seuls lieux où les communautés ont pu se retrouver sont demeurés les mosquées ou les églises. Donc les fonctions des mosquées vont au-delà d'un lieu de prière. On se retrouve aussi pour écouter les nouvelles, pour voir ses proches, etc. Donc c'est un lieu aussi de socialisation. Më pas ai drejtoi diskutimin në një paneli të gjerë të përbërë prej Zotit Samir Raduan Jelasi, antar i Komisionit Federal të Migracioneve, Derant Krasniqit, bashkërealizuesi i filmit Vështrime mbi Islamin ballkanik, Don Marian Markut, prift katolik, Mustaf Mehmeti, imam në Bern. Gjatë bisedës u trajtuan çështjet si bashkëtesa dhe mirëkuptimi ndërfetar, problematikat që lidhen me praktikat fetare, rreziqet që mund të paraqesin interpretimet dhe rrymat e reja globale e tjerë. Ky konferencë shërbeu si një fillim diskutimi mbi këtë temë kaq të ndjeshme dhe deri diku tabu. Ajo tërhoqi vëmendjen e më shumë se 100 të pranishmëve gjatë pjesëve të ndryshme të ditës dhe hapi perspektiva dialogu dhe komunikimi midis komponentëve të ndryshëm të shoqërisë zvicrane.